Për shëndetje dhe mirë se erdhe në kanalin tim, personal timin. Për të gjithë ju që nuk më njefni, kush jam unë? Kush? Kush jam unë? Kush? Kush, bea, Wendy. Unë jam Wendy, për të gjithë ju që nuk e keni parë ndo një fiturin time. Dhe kjo është bashkëshorti imi mrekullushëm, Stefan. Atëherë sot, jemi në fillimet e një vendimi që mund të ndryshoj jetën tonë. Sa tjetër që mund të ndryshoj jetën tonë, apo jo? Është një vendim gojë i rëndësishëm që ne duam të marim. Duam të investojmë në Tiran në blerjen e apartamentit. 1, 2 ose të shojmë si do jemi me çmimet. Është thjesht fillimi dhe kemi ardhur nga Gjermania këtu për të pasur një takim me disa agent shitjesh dhe të shikojmë disa apartamente. Do t'ju marrë me vete dhe kjo video nuk do të postohet, po që se ne nuk blejmë një apartament. Po ju thoja që këtu në Shqipëri është pak e ndërlikuar pjesa e blerjes e apartamenteve, sepse jo vlerësim nga banka, jo bla bla bla. Dhe nuk e dim nëse do t'a realizojmë, është një dëshirë që kemi kohë që e mendojmë dhe shpresojmë shumë që të arrim në një rezultat. Atëherë tani jemi në makinë, kemi marrë një makinë me qira në Tiranë dhe po shkojmë tek zyra e agentit të shitjeve, Remax, dhe do shikojmë disa apartamente që ai do të na sugjeroj. Këtë gjë do bëjmë dhe do ju tregojmë gjithë rrugën, gjithë apartamentet që do shikojmë dhe nëse do zgjedhim një apartament, patjetër që do t'ja tregojmë edhe juve. Kështu që jam shumë emocionuar, nuk e kam pasur kur një takim të tillë në jetën time që të shikoja për një shtëpi. Kështu që do jeni me mua, shkojmë. Trafiku, Tirana shumë trafik. Sa zhurm, shumë zhurm, shumë shumë zhurm, shumë zhurm, sa zhurm. Zhurm, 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 të sajnë lid. Tirana është me ku fillon muzika, ku kam të ardhme. Atër kjo është banesa e parë që po shikojmë. Ndërtimi është akoma e risit që shikoni, nuk janë mbyllur akoma. Kjo është rrugave përësis. Dhe dhe planin me të rjo. Në një sekund, ta kem këte që ta. Ja kjo është koridori. Pas ka këtë gjesë që i thënë këtyre që të futësh gjërat, banja shumë e bukur, komodin, jo, banja shumë e bukur dhe pësoj mjaftu e shumë e madhe, ati është një dhomë gjumi, që mund t'jetë dhomë miqë, ose dhoma e fëmive, dhoma e gjumit dhe dhoma e ndenjes. Shumë e bukur. Banesën e parë, e pam, na pëlqeu, gjithsesi do t'ja tregoj ato perceptimet e mia kur të kemi pak kohë dhe të ulemi se jemi rrugës. Tani po shkojmë të shikojmë një shtëpi tjetër që është te zona e Myslimshyrit. Jam shumë kurioze që ta shikoj sepse është dhe zonë goxha qendrore. Stefani në prapa skenë. Kjo këtu do jetë zona nën piknishi, Don Bosco, dhe që mimi referen... Nën dyshi, këtu. Okej, ja futa kotë.
Je, nëse nisemi kjo këtu, nëndyshe. A, nëndyshe. Nëse do nisemi nga nga çmimi referencës. Kjo është zona? Po, po, po. Kjo është komplet. Kjo është me gjurë. Por 1 meter kat. Unë e bëra me 115. Okay. Nuk e di tani më lëvizi për ditë e orë 6 minus. Ka qenë 114, po e zëm 115. Është kjo vlera. Okay. Totale. Po zbresim 56 që është pjesa e bankës e referencës dhe ngelet kjo shuma. Okay. Te kjo shuma shteti mban 15%. Po. Pra që i bjerë... Kjo është euro, 3.000 jo, 31.000 euro. 32.000 euro, po edhe okay. Me dhe qytarë. Po të marim 5%. Sa po erdhëm në hotel, pas vizitës në apartamentin tjetër, që kishim sot takimin, jam shumë e lodhur, se ka një përpunim shumë të madhë informacionesh në kokën time. Është pak e... nuk është e ndërlikuar, po nga që në Gjermani funksionon ndryshe kredia e shtëpisë, dhe këtu funksionon shumë ndryshe, të lodh pak procedura. Shtëpia ishte shumë e bukur, apartamenti ishte direkt në rrugë kryesore në Don Bosco, përballë asaj kishës që është aty. Vërtet një vend shumë i bukur, na pëlqeu apartamenti, ishte shumë mirë, çmimi është shumë okay. Kemi për të parë dhe apartamentin, një apartament të fundit nesër, që është një apartament shumë modern dhe nuk e duam që ta lëm të iki si... po, ta lëm të iki pa e parë, sepse vërtet që na pëlqen shumë. Mirë po, me këtë banesën që pam sot jemi shumë të lumtur dhe tani nuk e dim, do ta diskutojmë sot, do dalim sot si çift, si grua dhe burrë edhe të flasim. Çfarë mendojmë, pozitivet, negativet që mund të ketë, të gjitha këto dhe nesër do të takojmë me agentin edhe një herë për të parë banesën tjetër dhe patjetër për të marrë një vendim. Kështu, kur të kemi prapë takimin, do t'ju marr me vete, asgjë nuk është bërë konkrete, asgjë nuk është konsoliduar. Mirë, po jemi në ujra të mira, sidomos pas banesës së sotme. Duhet ju them që janë vërtet shumë e lodhur, kishim për të parë edhe banesën tjetër, mirë po. Mirë po personi që kishte banesën për treguar, kishte disa probleme familjare që nuk mund nga e tregon të banesën sot, pra kishte njërës të ftuar. Nuk e di, që nga shumë e vështirë të mendosh të hequr gjitha të lek njërës, shë? Qëse si ne duam ta bëjmë këtë, duam të fillojmë hapin e parë, duam pse jo në Shqipërinë tonë të bukur të investojmë. Stefania pëlqen shumë Shqipërinë. Atëherë do ta shikojmë edhe një herë banesën për herë të fundit. Jo, jo, s'kësha. Ja, ascensori, babi, kemi me kamera, me vëzhgues që mos hyjë njerëj. Ashensor në katë 7, ja shtypë 7-ën. Sieben, oder nein. Sieben. Sieben. Und los. Në të erën e pas kemi me sy magjik. Okej, kjo është hyrja. Edhe edhe ajo është pjesë e shtëpisë. Do të thonë terrasa sipër, saqë është shtëpia është edhe terrasa sipër. Arrita në Koblenz dhe kam diku 40 minuta kohë dhe thash të vija, të haja, të pija diçka sepse jam ngritur që në orën 5 sot. Deri tani rruga ka shkuar shumë mirë, shumë korrekt treni. Jam shumë emocionuar, shpresoj shumë që sot të mbaroj punën dhe mos të kemi ndonjë problem me pjesën e noterit. Jam pak e mërzitur që jam vetë dhe Stefani nuk arriti që të vinte, por ka marrë gatën e martesës, kështu që
Vanessa do jetë në emër të dyve, po do doja që të ishim të dy aty që ti jetë një firmë. Gjithësi, ej! Hello, po vlem një Vanessa, kështu që jam shumë emocionuar. Shpresoj të jetë e para dhe jetë fundit. Ju bëftë mirë të gjithve ju që po shijoni mëngjesin tani që po shikoni videon. Ty ju tregoj kur të hypi në trenin e radhës dhe kam për të zbritur direkt në Köln dhe nga aty në shtëpi. Tani po shkoj në drejtim të trenit, edhe 5 minuta dhe nisem. Përfitova nga minutat që të bleja një libër për ta lexuar rrugës, duke qenë se kisha harruar kufjet dhe kam për të bërë rrugë me tren edhe kur të kthehem, se mendova më mirë me tren se sa të merja makinën, ta parkoja, kurse kështu ulem edhe shijoj rrugën. Kështu që prandaj mendova librin tani, inshallah, nuk humb trenin, se humba kohë duke kërkuar librin. E kapa trenin, tani për pak sa nuk më iku, do me thëmë për 10 minuta, sepse emri i trenit kishte një emër tjetër dhe si të thuash, aeroport ishte thjesht një ndales. Unë pretendoja që aeroport Köln do ishte emri i trenit, dhe desha bumba, po për fatë mirë, ulem tani jam në tren edhe jam shumë mirë me kohën. Në orën 11 duhet jem atje, kështu që çdo gjë shkon fikse, pastaj kam 3 orë për të pritur atje, se ndryshe nuk ishte tren tjetër, po mendova më mirë të shkoj më parë, se merri edhe një email që ka disa probleme me check-in-in, kështu që më mirë të jesh 3 orë para në aeroport, edhe më që sa i kisha pushim, 3 orë para. Okej, dhe një orë jemi atje. Mirë më njës Tirana dhe mirë se erdhe të gjithë ju në kanalin tim. Sot është dita e para fundit që unë jam në Shqipëri. Dita e fundit është nesër, por nesër shumë pak, sepse shumë shpet në orën 11 kam avionin. Sot është dita e fundit, kështu që kam vendosur të shijoj në maksimum, duke dalë me familje, me njerëzit që ka rëndësi për mua, se prandaj vim pra në atë. Apo jo motra, po më gjohë dhe thjesht po kam të drejtë. Për çfarë vim në shtëpi? Për të kaluar kohë me familje. Edhe fillimi më i mirë i ditës është patjetër të shkoj dhe të vi këtu te pizzeri Oxhi, që është në Oxhak, sepse kur kam jetuar këtu kam ardhur shumë shpesh dhe përshtypja ime është që i bëjnë shumë të mira sanduiçat dhe picat. Ne sot do marrim kalcona, sepse nuk kishte sanduiça, dhe po presim pa durim që ti shikoj. Janë akoma njësoj? Apo jo? Ti si si nëse... O, oh, ja ku duke rritë da duke shatje të gjami. Do ju tregoj edhe juve, jo, nuk duke shtani. A ti e kur filmoj vetëm ti me duke shatje, pa pak. Do ju tregoj edhe juve se a është akoma pizzeri Oxhi një vend ku duhet të vini dhe ta provoni apo jo. Pastaj kam planet e tjera, por do t'ju mbajta updateuar gjithë ditën. Super, ljau si gjeroj. Nuk e kisha parun këtë këtu. Krahina e Janinës ka këtë veshjen, krahina e Shkodrës, e Kosovës dhe e Manastirit. Sa e bukur.
Elton, jemi bërë shumë artista, ai ka pikturuar kryeministri ato? Ai që është piktor apo jo? Sekretari. Pikturini në mundur përveç ndoshta në mas ka një vetë. Do t'ja marrë Olin Qunin se e ka bërë gati, mos të shkojë mes për mes procedurës. Edhe po thuja Nici që unë nga që të dasë me të shrija që të dy. Po diskutojmë për dasë, merën që që po thotë për dasë. Ishte të më kërru që Gustan, ku kërcen dhe nukja. Dhe i pëtë njëse Gustani e kam për Nici që të shi që më dohë që të gjërë sa më shumë që mos këtë në një pisë në një gjëse. Në shumë bezdi nuk këna që të njërë që kam për që mos të shkeli. Edhe nukja me më marit në ciklet doje. Për të gjithë ju që nuk e njëni shoqen ti me tjetër, po që besoj njohin të gjithë, ja përshkë. Dhe ma japë është të cunin apo jo? Pami se ti bëndodhë. Tani po shkoj të marë mami, sepse të paktën, ditët që jam unë të në Shqipëri dhe ka marrë dhe makinën, mos të lodhe dhe mos të rypi në për autobuzën. Ora është 2:36, mami del në orën 3 nga puna. Shpresoj shumë që ta kap sepse trafiku është vërtet një tmerr. Jan këtu te kjo kisha para Shatërvanit. Dhe më sipër pres shpejt ta marr mamin se më mori mall, më thën drejtën, po ky autobusi s'po më lë. Që të vazhdoj nga krau që duhet, ika, ika, se nuk mbaj do telefon këtu. Babi, ti e shumë fotogenik në foto. Hajde, daj një foto tani. Oba. Mos lëviz. Ne hapim si të shkeq. Ishte video. Është video. Të kënjem. Fillova me video. Sa e por si ta shpi mos bëj video. Po shkemi ti do të bëjmë. Mami, hajde, hajde, sa kjo Ilda s'nuk. Tregoj unë djekës vetëmi ku po shkojmë. A në gjë, ja ku e kishe parkingu. Aaa, po s'lejojt aty babë, shikoj si janë shenja atje që ta merë makina. Po ja, gjë këtu. Tregojnë djekës vetëmi ku po shkojmë. Po. Ne po shkojmë një zgarë, korçari, thonë. Me që jemi nga po gradeci. Jemi nga po gradeci dhe... Do bëm qërë. Do bëm qërë, sot. Ja me qupën ti me kartë nga Gjermania, e do këna qërë. Pati. Sa mirë, ja, mami e prezentovi emisionin shumë mirë. Po, po të pysim babin, na e prezentoj që ke misionin. Ku po shkojmë? Qa do hash? Ke ndo një... Qa të ketë aty? Qa të ketë gjënë më të mirë? Gjënë më të mirë, gjënë më të shtrejnë. O, që e në kaplo, të shala gjëmë një vënd. E po mirë. Sa përmbaruam, darkën tonë familjare të fundit, për këtë herë. Tu tek zgara korsare, si që është zgara supreme, tek rruga ura, komisariati nëmër 4. Më më gjesti, është ora 7:30, data 20. Këtu, babi, këtu. Ja. Dhe tani jam duke shkuar tek noteri me babin. Po, është kjo yuri këtu? Po, da. Okej. Kemi marrë të gjitha dokumenta, jam shumë e nervozuar, shpresoj të funksionoj çdo gjë, se fundja vetëm për këtë gjë erdhe. Mirë po, shpresojmë. Që është dhe hapur dhe funksionon sistemi. Dhe mbyllim punën, nëse jo, pastaj do gjej zgjidhjen tjetër që është të t'i lë një prokuror babit. Dhe që mos ja i për mua. Kështu. E kemi lënë në 7:30 me noterin, maksimum i 8. Normalisht që në 7:30 nuk do vinte. Mirë po, të shpresojnë që të vinë orën 8. Tani, si një shqiptar tradicional, pa kafe raki, nuk fillon dita. Ja. Nuk hapen sytë. Të bëftë të mirë. Mëndet. Të do pysin qaj. Jo, jo. Ndërko jemi këtu për balë ringu dhe po presim noterin që të vi. Edhe zonjën e shtëpis. Shë që të presim që zëgjë dhe shkoj mirë.
si ndjeshe goca po ble apartament? Shumë gëzuar. Sa bukur, sa ditë e bukur që qënë ka sot? Shikoni, qielli komplet blu. Nuk di si ta them. Mos e vini re rëmujen që kam nga mbrapa, por nuk më prite që ta xhiroja këtë videon sepse doja që të kapja emocionet. Sa po më erdhi fotoja me certifikatën e shtëpisë. Dhe nuk di si të reagoj, di si më vjen tani të hidhem. Nuk e di pse jam kaq e emocionuar. Ndoshta nga që është gjëja e parë që unë kam në emrin tim edhe që posedoj. Në emrin tim, në emrin tonë, të dy bashk. Po më duket sikur kam arritur vërtet një ndër qëllimet e jetës time që doja patjetër të kisha një apartament. E blevëm në Shqipëri sepse për momentin në Gjermani nuk kemi akoma gati. Duam që të kemi disa gjëra më njanë dhe duam që të presim pak pasi çmimet e çfarë quhen? E interesave janë për momentin shumë të larta dhe menduam që pse jo ta fillojmë investimin tonë në Shqipëri, duke qenë se ne shpresojmë që kur të shkojmë në pension, mos të jetojmë më në Gjermani, të shkojmë në Shqipëri, në një vend të ngrohtë dhe o zoti vet. Shtëpia është e vogël, ama është shumë e bukur, është shumë e ngrohtë, jam shumë e lumtur që e gjetëm. Jam shumë e lumtur që vendosëm për atë apartament. Është në një zonë shumë të mirë dhe shumë të bukur të Tiranës, që mua më pëlqen shumë. Dhe je shumë afër daljes së Tiranës dhe nuk je fiks në qendër, pra është në Don Bosco. Siç kam një ndjenjë kështu sikur tani u çlirova sepse mbaruan të gjitha dokumentat dhe gjithmonë kisha frikë, o nuk do punonte një gjë me noterin, o nuk do punonte një gjë tjetër, do kisha probleme, por jo, çdo gjë shkoi perfekt dhe unë sot kam bashkë me Stefanin apartamentin ton të parë në Tiranë, që besoj nuk do të jetë i fundit. Okej. Okay. Duke qenë se qëllimi im që kam ardhur në Gjermani është gjithmonë t'i blej një shtëpi familjes në Tiranë, por për momentin familja ime nuk e ka vendosur nëse do të kthehet në Pogradec dhe aty e kemi shtëpinë, apo do të rrinë në Tiranë dhe aty do ju duhet një shtëpi, kështu që shtëpia e dytë do jetë patjetër për familjen time. Do të thënë që ata të jetojnë bashkë, normalisht që do jetë shtëpia ime, por ata do ta përdorin si të tyre pa asnjë lloj kostoje. Ata thjesht duhet të vendosin se ku do jetojnë, edhe nuk e di, kjo është guri i parë i kështjellës tonë, që shpresoj që të rritet shumë, edhe ta bëjmë me njëri tjetrin të ndërtojmë me shumë dashuri, me shumë përkushtim, dhe jam shumë e lumtur që çdo gjë që kemi arritur deri tani, flas dhe për veten time, e kam arritur vetë, me punë, përpjekje, mundime, ama në fund, kur merë dhe realizon diçka të tillë, të duket sikur ke arritur qëllimet e tua, edhe pse thjesht ndoshta një banesë, ndoshta për shumë nga ju mund të tingëlloj diçka normale, është një banesë e vogël dhe është në Shqipëri, pra jo në Gjermani. Por nuk e di, mua sikur më jep një përshtypje shumë, një ndjenjë shumë pozitive që një ditë do kemi mundësi që ta quajmë këtë thjesht sigurin e parë në kështjellën tonë. Jam shumë e lumtur. Ne pam disa shtëpi në Tiranë. Mirë po, jo të gjitha na pëlqyen. Ishte një shtëpi që ishte dhe ajo pretendente, ishte në Myslimshyr. Mirë po, ishte një shtëpi e ndërtimi i kohës së diktaturës, 1891. Jo. Madje më parë se diktatura. Jo, ishte 1900. Nuk e di, ishte shumë e vjetër.
dhe kushtonte 120.000 euro. Ishte po e madhe, aman, për atë ndërtesë aq të vjetër nuk do t'i paguaja as 40.000 euro, që do ishin shumë. Vetëm zona është e mirë, është më slumshyri, por banesa nuk na pëlqeu fare. Kishim dhe banesën tjetër në freskë, e cila na pëlqeu shumë, aman nuk na pëlqeu zona, sepse ishte shumë e futur, duhet futeshe në shumë rrugë, kurse kjo në Don Bosco ishte fix në rrugë, ndërtimi ri, normalisht ishte pak, nëse krahason çmimin, pak e shtrenjtë për madhësinë e apartamentit. Mirë, po nuk pendohemi fare, jemi shumë të lumtur dhe shpresojmë shumë, si që thash, që të na hapi rrugët ky apartament, për ndoshta për të investuar akoma edhe më shumë në Shqipëri. Dhe dita që firmosa kontratën tek noteri ishte një ditë shumë stresuese, sepse në orën 10 isha akoma tek noteri dhe në orën 10:30 më ikte avioni. Kështu që kam vrapuar dhe mendova që do ta humbisja, prandaj dhe nuk kam xhiruar fare. Dhe mendova që nuk do ta arrija. Gjithsesi kam vrapuar aq shumë edhe sikur më ndihmoi Zoti. Dhe gjithë këto ditë kemi qenë pak në stres derisa dolën të gjitha dokumentat, mirë po tani është gjatë e vullosur që shtëpia është e jona. Dhe nuk e di pse kam këtë buzëqeshje, po besoj se më justifikohet. Nuk e mbyll dot gojën, nuk e mbyll dot. Okej, shpresoj që ju transmetova pak energji pozitive në këtë video. Doja ta ndaja me ju sepse është realizimi një ëndre timen shumë vjeçare. Që shpresoj shumë që edhe ju t'i realizoni ëndra tuaja dhe të keni sa më shumë ëndra për të realizuar dhe sa më shumë dëshirë për t'i ndjekur ato dhe sa më shumë vullnet për t'i shkuar deri në fund. Unë ju puth dhe ju leta keni në video tjetër. Ciao!